përcaktuar fare qartë që kontrolli civil mbi ushtrinë është parim themelor që të buron nga dokumenta ndërkombëtare. Asnjë ushtarak nuk mund të marrë detyra drejtuese mbi administratën shtetërore. Ta vazhdojmë këtë gjë. Do ta them për aq sa është e nevojshme. Tani të lutem. Tani po ju respektoj, më respektoni, pra mund thoni çfarë të doni ju, po unë do them ç'mendoj unë. Po ju dëgjoj pak. Atëre është parim themelor kushtetues që duhet të jetë jo vetëm ndarje, po duhet të jetë kontrolli i civilëve mbi ushtrinë. Fakti që kryeministri i Republikës e ka kthyer procesin e emërimit presidentit në një moment si prestigjator që në momentin e fundit nxjerr nga kapelja ose lepurin si thuash. Kjo nuk i bën nder procesit për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Nuk i bën nder as kandidatit për kratës. Jo më kot, Kushtetuta e Republikës Shqipërisë i jep deri në 7 dita fat Parlamentit Shqipërisë në mënyrë që ne të kemi të gjithë mundësinë që të njihemi, të shohim në detaj, të kontestojmë elemente dhe nëse është e nevojshme të saktësohen mungesa, probleme apo kandidatura të rrëzohet. Ky kandidat deri sot general me gradën general dhe shefi i shtabit të përgjithshëm. Pra maja e forcave të armatosura të Shqipërisë. Një papajtueshmëri e pastër me kushtetutën. Asnjë lloj truku dhe asnjë lloj veprimi nuk mundet të shmang këtë përplasje me këtë parim themelor që ka. Pra ushtarakët nuk mund të ushtrojnë funksione përfshirë presidentin e Republikës. Sepse është ndalim kushtetues. Është antikushtetueshmëri, është antikushtetueshmëri e përjedhoi, kjo e bën me ves. Është e bën me ves këtë kandidaturë dhe procesin e votimit në seancën plenare të Parlamentit Shqiptar të kandidaturës që sjellin. Mundet që ta kishit bërë krejt ndryshe. Preferoj Faleminderit zotë Bylokbashi. Po ju lutem tani. Dgjoni, nëse do të isha në vendin tuaj do të kisha respektuar tani shumë qartë. Ju lutem, mund ta përmbyllni fjalën tuaj? Tani, dgjoni edhe një herë. Të drejtë kolegët. Dgjoni, unë e kuptoj, e kanë të drejtë, mund flasin kolegët një për një dhe ju do t'i respektoni. Nëse s'duan të flasin në shtori tjetër. Ktu po flasim për presidentin e Republikës. Dhe nuk mundet që ta kthejmë në një proces sikur po nxjerrim thjesht në fotografi dikë tek muri. Po është presidenti i Republikës. Po e fusni në ves kushtetues zgjedhjen e presidentit të Republikës. Është e panevojshme që presidenti i Republikës të ketë një njohull të ktill kushdo qoftë ai. Pa hyrë në meritën individuale të personit. Por është zgjedhja që ju ka bërë kryeministri që juve pa pritur të turreni dhe të vjeni 37 firma ende pa e ditur ju kush ishte kandidati. Deri dje, juve, unë e kam thjesht. Edhe njerë, dekreti i nxjerr në momentin e fundit nuk e shëndosh këtë situatë antikushtetueshmërie. E përjedhoi. Dëgjoni edhe njerë, juve mundet ta vendosni këtë gjë dhe ta çoni në këtë lloj drejtimi. Parimi që kërkon kushtetuta është ushtarakët e shërbimit aktiv nuk mund të ushtrojnë. Tani në këtë moment ju atë që keni sjell ju është një general dhe thoni që ka edhe një dekret. Tani në këtë moment ky zotëria ka qenë deri tani oficeri më i lartë i shërbimit aktiv ushtarak. Po e fusni zgjedhjen e presidentit në antikushtetueshmëri. Kështu që për ta konkluduar këtë pjesë, në emër Partisë Demokratike, ju a them tani, ju do ta shihni më pas në sallë, që ne e votojmë kundër këtë kandidat, sepse është përveç se po bëni kapjen finale
të gjitha pushteteve në Republikën e Shqipërisë, duke bërë çmos që të shmangeshit nga detyrimi kushtetues, që të kërkonit konsensusin për një president që vërtet përfaqëson unitetin kombëtar, unitetin e popullit, zgjodhët këtë proces që ndër të tjera ju fut në këtë antikushtetueshmëri, që një oficer të shërbimit aktiv e propozoni për president Republikës. Kështu që kjo kondicionon në mënyrë fare të qartë edhe votën tonë kundër ndaj kandidaturës për president Republikës. Zoti Bylykbashi, retorika politike, ju lutem koleg, është zgjedhja juaj. Dhe njerë, nuk ju ndërpreva tani, ju lutem. Retorika politike është zgjedhja juaj, qëndrimi politik është zgjedhja juaj e gjykojnë shqiptarët. Sa i takon këtij komisioni, vlerësohen kriteret ligjore, së pari kushtetuese dhe ato ligjore. Mund ta kishit kursyer analizën e ndarjes së pushteteve ushtarake nga pushtetet civile, sepse sipas nenit 167.1 të kushtetutës, ushtaraku aktiv nuk mund të zgjidhet. Me dekret të presidentit të Republikës i datës 4/6/2022, kandidati për president, Zoti Bajram Begaj, propozuar nga 37 deputet të Partisë Socialiste, në fakt është liruar nga detyra e shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe është nxjerrë në lirim nga shërbimi aktiv në forcat e armatosura. Dhe në këto kushte, ky dekret ka hyrë në fuqi më një herë. Në zgjedhje seanca plenare nuk e ka fare më këtë pengesë kushtetuese që ju morët kohë për ta shpjeguar këtu sepse donit justifikonit retorikën tuaj politike. Nuk ka asnjë pyetje. Fjalën e ka Zoti Majko, do të kaloj në votim. Në bazën e qendrimit fare qartë. Zoti Majko, Zoti Bylykbashi kur ju flisni nuk ju ndërpresin. A ka mundësi? Atëherë jo nuk ju dëgjoj më. Zoti Majko, fjala juaj. E that qendrimin e opozitës Zoti Bylykbashi. Të lutem. Asaj pjesë që përfaqësoni. Tani një gjë që ta kemi qartë, me që kemi komisionin tuaj, me që jemi komisioni ligjeve, ka bërë procedurën kushtetuese ligjore dhe këtu nuk ka më diskutime me që jemi komisioni ligjeve letrat. Zoti Majko, do ta merrni fjalën? Zoti Majko, në respekt, okay, Zoti respekt, Majko keni fjalën. Zoti Bylykbashi nuk ja u kam dhënë fjalën. Zoti Majko, do ta merrni fjalën? Zonja kryetare, të lutem mos të ndërprit më telefonin, të mikrofonin. Atëherë jo, nëse nuk do ta merrni fjalën, Zonja kryetare. Procesi i kandidimit. Kush është dakord, koleg? Procesi i kandidimit është proces. Vlerësimin sipas relatorit që un bëra në mënyrë të përmbledhur në hyrje. Zoti Majko, do ta merrni fjalën tani? Po. Po ju lutem tani. Patjetër. Nëse unë jap fjalën, merreni. E kuptoj, e kuptoj.